Një ditë pas qëndrimit me votë pro që Shqipëria mbajti në mbledhjen e asamblesë së OKB-s, presidenti Ilir Meta ka njoftuar përmes një letre presidentin e Shteteve të Bashkuara Donald Trump se vendimi në OKB nuk ishte vullneti i kombit shqiptar. Kreu i shtetit shkrua në letër se vendimi diplomacisë është marrë pa u konsultuar me institucionin e presidentit. Kjo votë është marrë pas një konsultim paraprak me institucionin e presidentit të Republikës së Shqipërisë dhe as me kuvendin e Shqipërisë, dhe nuk pasqyron qëndrimin dhe vullnetin e popullit dhe kombit shqiptar, i cili nuk harron dhe nuk do të harrojë asnjëherë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në momentet më të vështira të ekzistencës së tij. Presidenti Meta thotë se për këtë çështje do të kërkojë sqarimin e qeverisë. Do të kërkoj personalisht shpjegime dhe sqarime për këtë qëndrim dhe vendim të qeverisë që bie ndesh me marrëdhëniet e partneritetit ton strategjik dhe interesat tona kombëtare. Kreu i shtetit në letrën drejtuar Donald Trump falenderon Shtetet e Bashkuara të Amerikës për asistencën që po jep për reformën në drejtësi.